E prerë me thikë sportistja e njohur gjendet e pajet brenda një çante. Një ngjarje tronditëse ka ndodhur ditën e sotme teksa një sportist e njohur golfi është gjetur e pajet brenda një çante. Bëhet fjalë për lojtaren e golfit Celia Barquin Arozamena, e cila u gjet nga një grup të rinj në fushën e një kompleksi golfi në SBA. Policia gjeti në trupin e 22 vjeçares shenja prerjesh me thikë në qafë. Për të ngjarje është arrestuar Colin Daniele Ricards, një djalë që jetonte aty i cili kishte shprehur tek disa të afërm dëshirën për të vrarë një femër. Policia i gjeti një thikë që dyshohet të jetë krimi dhe i arrestuari kishte gjithashtu